Në një nga lagjet më të preferuara të Durrësit, në zonën e plazhit, ndodhet kompleksi arsimor Kasa. Në këtë kompleks me kapacitet pritës për 300 nxënës, vijojnë regjistrimet për të gjitha ciklet e arsimit parauniversitar, duke filluar nga kopshtet, shkollat e ciklit nëntëvjeçar dhe drejt tek arsimi mesëm. Kompleksi arsimor Kasa ka një përvojë pune 12 vjeçare në mësim dhënje, me kushte komode bashkohore, klasa me hapësira të bollshme dhe me një bazë materiale laboratorike të fjalës së fundit. Shkolla krijon mundësira të pafundme për aftësime praktike në kompjuter dhe në të mësojnë dy gjuhë të huaja, anglisht dhe italisht. Stafi mësimdhënës është i kualifikuar dhe me përvojë. Transporti është i garantuar deri në shtëpinë e nxënësve. Njëkohësisht nxënësve mesatare absolute dhe që marrin pjesë olimpiada u akordohet bursa falës. Lidhur me këtë veprimtari arsimore, administratorja Silvana Jorgoni thotë: Shërbimet që ofron shkolla Kasa janë: fillojmë në arsimin parashkollor me drek dhe pa drek, gjimnaz të përgjithshëm, arsimi profesional të mesëm në të gjitha drejtimet, si informatik, mjekësi, ekonomi, biznes, hoteleri, turizëm, elektronik, elektroteknik, mekanik, shërbime transporti dhe ndërtim. Në të gjithë degët do të zhvillohet sistemi dygjuhësh anglisht dhe italisht. Ofrojmë gjithashtu shërbime shëndetësore, kurse speciale të ndryshme për kompjuter, për anglisht dhe kurse të lëndëve shkencore. Çmimet më konkurruese në treg janë nga 10.000 deri në 13.000 të reja në muaj. Për nxënës shumë të mirë, ofrojmë ulje deri në 20%. Për nxënës që janë me 10-a dhe marrin pjesë në olimpiada, ofrohet shkolla falas, gjithashtu dhe transporti garantuar në automjetet e shkollës. Duke përfituar një uri mësimore të cilësisë së lartë, 95% e nxënësve të kësaj shkolle të arsimit parauniversitar, të cilët janë diplomuar këtu, kanë vijuar studimet e larta dhe janë punësuar tashmë në poste pune preferenciale. 95% kanë filluar studimet e larta dhe kanë zënë pozicione të mira pune. Në çdo 4 vjeçar, 3 vjeçar, si në profesionet ekonomi, biznes, mjekësi, fizik, kimi, juridik, në të gjitha fushat që ne kemi ofruar. Dhe kanë fituar në kreditet më të larta. Kompleksi arsimor Kasa, në kushtet dhe çmimet më konkurruese në treg, përfshin dhe ushqimin.